Premërmendën e sotme, kreu i Lëvizjes Socialiste për Integrim, Ilir Meta, ka deklaruar se del nga koalicioni qeverisës që ka me Partinë Demokratike dhe e pranon ftesën zyrtare që ka ardhur nga Partia Socialiste për një koalicion parazgjedhor. Për të komentuar këtë lëvizje të këtyre dy forcave politike dhe këtë koalicion që është krijuar mes këtyre dy partive të majta, të ftuar në studio kemi zotin Andi Bushati, analist. Mirëmbrëma, faleminderit që erdhët. Rama dërgon një ftesë Lëvizjes Socialiste për Integrim për një koalicion parazgjedhor. Kreu i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta e pranon këtë ftesë që ka ardhur nga Partia Socialiste dhe kemi një aleancë mes LSI-s dhe Partisë Socialiste. Si do e gjykoni këtë? Në qoftë se do të përgjigjesha me një fjali, do thosha që është një aleancë së pari pragmatiste, së dyti amorale. Pse t'i shpegoj këto të dyja? E para është një aleancë pragmatiste, pse? Është një aleancë e dy njerëzve dhe sidomos e Ramës dhe e Partisë Socialiste që me sa duket rezultatet e shkuara elektorale si dhe sondazhet që kanë duar i ka treguar se ka të pamundur një fitore në qoftë se nuk e zgjeron koalicionin e tij. Edhe Meta ka qenë në vështirësi, si duket qeverisja për 4 vite me Berishën, piruetat e shumta politike që ka bërë, skandalet që i kanë dalë në publik, ja kanë ulur një lloj besueshmërie të elektoratit. Prandaj, në një farë mënyre, të dy kanë ndier nevojën e njëri tjetrit për të bërë këtë aleancë që unë e quaj pragmatike. Ana tjetër, ose gjysma tjetër e medaljes, është ajo që është një aleancë amorale. Pse amorale? Jo vetëm për deklaratat që të dy liderët kryesorë dhe dy forcat politike kanë shkëmbyer me njëri tjetrin, por dhe për qëndrime bazike midis tyre. Ka disa pika kyçe që ne ndoshta i shtjelloj më vonë, që i bëjnë këto parti që për çdo qytetar shqiptar t'i shohë që janë shumë larg njëra tjetrës. Momenti që ato duan të na paraqiten bashk, e le të shtangur besoj unë çdo qytetar normal të këtij vendi. Kjo aleancë mes PS-s dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, si do të përkthehet në sytë e elektoratit të Partisë Socialiste? Si do të përkthehet? Po, si përkthehet, si shihet? Janë shprehur të zhgënjur, nëse do e referohemi aty rekomendave që kanë bërë nëpër sajte të ndryshme. I kam ndjekur dhe unë me vëmendje këto të gjitha ato reagimet para, janë normale se janë reagime të dy elektorateve, po themi, ai të LSI-s më i vogël dhe ai PS-s më i madh, që prej 4 vjetësh mkohen me një mëri, inat, fyerje të papara ndaj njëri tjetrit. Vetëm në Shqipëri po ndodh që politika të bëhet që dy liderët gdhien papritmas me mendje tjetër dhe mendojnë se një masë e madhe e njerëzve do t'i përshtatet umorin me cilin ata janë gdhir atë mëngjes. Dhe prandaj, sidomos elektorati i socialistëve duhet ndihet i tradhtuar, ndihet i vënë në lojë. Këtë do e pasqyrojnë në votë? Kjo është një përgjigje tjetër. Mendimi im është që ata janë në të drejtën e tyre dhe në momentin e tyre më të mirë, në momentin kur shprejnë këtë indignat apo këtë zhgënjim. A do pasqyrohet kjo në votë është një çështje tjetër e cila varet nga disa gjëra. E para, sot për të majtët, kemi vetëm aleancën të pamoralshme Rama Meta. Duket sikur kundërshtari tyre i madh është harruar, Berisha. Ka një kohë mëria që vjen dhe duke u zvogluar dhe kjo besoj nuk do të zgjasi shumë kohë, e para sepse target i vëmendjes të socialistëve kryesisht do kthehet nga mëria me Berishën, dhe dyta sepse fatkeqësisht ta themi këtë, socialistët janë mësuar me piruetat e mëdhaja të liderve. E kanë parë që 96-ën, Nanon dhe Metën të kacafyten me njëri tjetrin, e kanë parë në vite 2000 gjatë periudës së katarsit t'i thonë dhe lafin e fundit njëri tjetrit, dhe si të thuash janë mësuar ta kapërdin turpin me buk, gjë që ndoshta ka shumë gjasa ta bëjnë dhe këtë ratë. Kreu i LSI-s Ilir Meta në daljen që pati pak minuta më parë, tha që ne bëjmë zgjidhje politike. Për të kaluarën le të merren historianët, arkeologët,
thoni kanë lënë pas ato. Është një tallje konfliktet që kanë pasur. Është një tallje tjetër besoj unë me elektoratin dhe me ambientin jo vetëm politik, por me gjithë njerëzit që janë në shtëpi dhe duan një përgjigje. Ktu pothuajse është ndryruar në zakon që të thuash un po bëj politik, është sikur të thuash un po gënjej, un po ju mashtroj, këtu brenda nuk ka moral. Jo, njerëzit duan të dinë. 21 janari nuk është një çështje që mund ta studiojnë historianët. 21 janari është një proces i cili është akoma në gjykata, është një proces që derm tani socialistët kanë thënë që majoranca ku dhe Meta bënte pjesë e ka manipuluar këtë proces për mos pasur të dënuar, nuk mund të shkosh drejt zgjedhjeve dhe të thuash që kjo është një çështje që i takon analistëve apo i takon gazetarëve, siç nuk mund të thuash që edhe morali i këtij koalicioni është një gjë që i takon opinionistëve apo gazetarëve. Jo, në qoftë se kërkojnë vota të ndershme dhe jo vota të blera, ata mirë që duhet bëjnë lëvizjen politike, por minimumi i minimumeve të mundshëm është që duhet marrin dhe mundimin t'ia u shpjegojnë njerëzve se pse bën këtë lidhje, pse bën këtë zgjedhje. Nuk është çështje e gazetarëve dhe analistëve, është pikë së pari përgjegjësia vet këtyre njerëzve që t'japin llogari para atyre që duan t'i kërkojnë votë. Ka pasur dhe eksperienca të mëparshme të bashkëpunimit të një qeverisë të këtyre dy forcave politike, Rama në bashki, Meta në qeveri. Si mund të jetë kjo qeverisë e tretë? Si eksperienca që kemi parë? Si. Për mua s'pak të sukseshme, për mua në shumë drejtime, si në drejtimin e raporteve me biznesin, si në raportet me mediat, si në zhvillimin e celulave korruptive të shoqërisë, është kjo qeverisje që hodhi pikë së pari farën e të keqes, një keqje që u bymye dhe u rrit në qeverisjen e Berishës. Nëse ky koalicion fiton, do të cilë ndryshimin, ajo rilindja që premtohet, do e shojnë qytetarët shqiptarë? Këto dy ditë unë mendoj që rilindja si është vënë viza, e thash dhe diku tjetër, mund të ruajnë ngjyrën e koalicionit që ka propozuar Rama, po jo më termi rilindje, e pare sepse vet ju e that pak më parë, që është një qeverisje që shqiptarët e kam parë, është një binom që shqiptarët e kam parë, dhe nuk mund t'ju premtoj gjë tjetër përvec se asaj që kanë parë. Kështu që nga kjo pikpamja termi rilindje bie, por më shumë se termi, për të qenë konkret, për të qenë preciz dhe për të qenë të ndershëm me elektoratin, këta dy njerëz minimumi duhet të bëjnë një bilanc tjetër. Duhet të bëjnë bilanc tjetër se kanë pasur divergjenca shumë të mëdha në këto vite. Çdo bëjnë me kushtetutën e këtij vendi, çdo bëjnë me mënyrën si zgjidhet presidenti, çdo bëjnë me kodin elektoral, çdo bëjnë me mënyrën e taksimit që njëri e mendon ndryshe dhe tjetri e mendon ndryshe. Qëndrim do mbajnë që Meta sot u tërhoq që ditën e parë ndaj 21 janarit, qëndrim do mbajnë ndaj disa çështjeve që i kanë ndarë thelbësisht këto dy parti në 4 vjet. Pra, po ti shtosh trashëgimisë të keqe të ardhmes dhe paqartësitë për cilat ne akoma nuk kemi përgjigje, nuk mendoj se pritet në një gjë e mirë. Ka shumë shqiptarë që mendojnë që më mirë se sa ndetja në një ujë të ndenjur është rotacioni. Gjithmonë rotacioni në demokraci 20 vjeçare si kjo jona është një gjë për të duar trokitur. A është tamam rotacion në këtë rast, nëse kjo dyshe vjen në pushtet? Unë mendoj që është stagnacion dhe jo rotacion. Sepse ka një pjesë e qeverisë të përbërje. Jo vetëm se ka një pjesë, ka një pjesë shumë të madhe të qeverisë që mund të ndrojë, por ka një filozofi që përsëritet, ka të njëjtën mënyrë të menduari, ne dhe më parë ka pasur shumë veta që kanë thënë që Rama është i njëjtë me Berishën në mënyrën se ai si po shfaqet në publik, si po e zhvillon aksionin politik. Po ti shton këtë Rame që ishte me dyshime se është i njëjtë me Berishën, dhe pjesën e Berishës që i çon LSI-a, besoj që edhe rotacioni nuk sjell ndryshim. Është dyshe fituese kjo? Me numra po. Me numra. Nëse Rama fiton në kuadër të bashkëpunimit që ka me Lëvizjen Socialiste për Integrim, a mund të thotë që e mundi Berishën? Po a ka vërtet Rama qëllim ta mundi Berishën?
Ka dy qëllime. Jo, ka dy qëllime. E rëndësishme për Ramën, patjetër dhe për një grup, për një grup socialistësh është mundet Berisha. Por çështja është beteja po bëhet kusht I zër kujt karrigen e kryeministrit apo beteja po bëhet që jo të mundim atë që tha më parë që kanë thënë dhe shumë kolegë të mi sot, të mundim aritmetikisht Berishën. Berisha këto 20 vjet përfaqëson një mënyrë të qeverisuri autoritariste, mund t'i shtojmë në vitet e fundit dhe një qeverisje korruptive. A na jep alternativa tjetër një mënyrë që po vjen në pushtet duke mundur modelin e Berishës, jo qytetarin Sali Berisha? Unë mendoj që jo. Unë ju falenderoj që ishit në studio me mua. Faleminderit. Faleminderit për intervistën. Vijojmë me të tjera informaciona, më herët gjatë ditës së sotme, është mbajtur, është zhvilluar normalisht mbledhja e qeverisë, të pranishëm kanë qenë edhe ministrat dhe zëvendës ministrat të cilët në qeveri prezantonin, përfaqësonin lëvizjen socialiste për integrim. Kryeministri Sali Berisha në fjalën që ka mbajtur, ka deklaruar se tashmë gjithçka është gati për ndërtimin e xhamisë së madhe të kryeqytetit, për këtë ka akuzuar Edi Ramën se për 11 vjet ka qenë një proces i cili, të cilin e ka mbajtur të bllokuar.